8% i sigurt. Dëgjojeni me kujdes. Shkencëtarët vendosën një dispozitiv vajzave të mitura nga 13 vjeç. Ky dispozitiv quhet Jud. Judi i gjeni, thashë, sepse janë këto informacione, i gjeni gjithandej, nuk po i shpik. Ky Jud u bë për një qëllim të caktuar. U bë që të mos lindnin më fëmijë. E dëgjuat mirë, po. Bile kur e kuptuan, sepse zgjati për vite me radhë, ja u vendosën 4500 vajzave. 4500. Të mbani mend që në vitin 1960, 1966, Groenlandia kishte 32.000 banorë, 32.500 banorë. Dhe merreni me mend, në 4500 vajza, 13 vjeçe deri në 18-20 vjeçe, u vendosën këtë. Dhe si përfundim, ato nuk mund të bënin dot fëmijë. Një vajzë që ka bërë dhe një dokument, ka folur në dokumentar aty, një Naja Peterson, ishte pikërisht në dokumentar që mori pjesë në ABC, në BBC, ajo qau: "Unë nuk do të kem më", tha, "një fëmijë." Dhe kjo